jam te adresa në Kolli, jam 14 vjeqe, i banoj në Durës. Më përpara ku shkoj në shkollë, thjesht e kisha shumë lodhje, më dhimbte shpatulla, qafa, sidomos kur bëja fizikulturë, nuk kisha mundësi që të qohesha si gjitha shoqet ose të vrapoja. Kur gjitesha tek shkollët që kam, jam në katin e tretë, ndje shumë lodhje dhe më mereshe gjithmonë fryma. Unë nuk e dje që isha me këtë smundje, me skoliozën. Vrisova shumë, sepse thash çfarë do ndodhi pastaj me mua, që fësë unë dhe jem prapa jo që jam tani. Që ditën që e kemi marrë vesh me lotë në sy. Kur shikoj vajzën time të vuajnë në atë gjëndje të të mërshme, që mos flej gjumë natën. Sa nuk flej ajo, nuk flej dhe u. Së mund të shikoj dotë, sa po vjen dhe po deformohet. Kur goca ishte për mrekulli dhe vjen një ditë, të shikosh ashtu është e pa imaginushme. Ka dhimbje të të mërshme. Më dhem shumë shpatulla edhe qafa, sidomos kur ul kokën që bëj detyrat apo mësoj. Më merret shumë fryma dhe ndjej edhe shtrëngim në krahror. Tani nuk vizatoj më, sepse nuk mundem si të ëndër, të më shqirë dhe nuk i kujtoj më. Në gjitha ëndrat të to që kisha menduar, më prishën. Tani nuk di që farë bëj. Që të rojë një gjushe, 18 e 7 vjetë, e të shojë një fëmijë atilë, jam shumë e duruar. Po duroj, thejmë o biri nënës pas ke tërë këto kusurel. Hajtë më duhet sa shpirtin të japë, po s'ja japë të që. Në qofë se nuk kryen goza këto operacion, organit nuk funksionojnë më pastaj. Kam frikë se mos u mbasë si jetën. Si dojë, më mirë të tikë nja unë se sa jo. Së mund ta, nuk e më gjinoj do të. Çdo gjë mund të vinë që fëse unë nuk bëjmë operacion. Operacioni kushton shumë, kushton 25.000 euro, edhe e di që prindrit e mi nuk e përvallojnë dot. Ti është dëshira ime më e madhe është të jem si parë të bëjmë operacion, edhe të ndjedhë unë vetën si gjitha shoqet që kam aty në shkollë. Ju lutem shumë, ju lutem natë dhe ditë, të vejnë dorën më zemër, si që kanë e vlatrit e tyre, t'ju vi keq edhe për këtë vajzën tonë. Thank you.
6 ditë që qëndro këtu në spital që jam bërë operacion. Edhe ndihem çdo ditë ditës ndihem akoma më mirë. Nuk kam, domethën kam dhimbje, po nuk kam shumë dhimbje siç kam pasur më përpara. Edhe falenderoj të gjithë shqiptarë për shqiptarët, Ervis Naci, Sidrit Bejlerin, doktorin që më bëri operacion, edhe jam një mirënjohëse të gjithë shqiptarëve që kontribuan që unë të bëjë operacion nga kjo, nga skolioza. Edhe në shenjë falenderimi, disha që të bëja një piktur. E kam bërë një natë para se të vija këtu për operacion. E dija që më vonë nuk do të kisha kohë që ta bëja, se do isha akoma më e lodhur, do kisha dhimbje. E thash, okay, e vendosa, do ta bëj, edhe e bëra në shenjë falënderimi. Do bëja akoma më shumë piktura, edhe nuk e di, kam qef ta filloj si pasion edhe ta hap një faqe ku ndoshta mund t'i hedh pikturat që do të bëj në të ardhmen.